thotë çfarë po bëhet me xhaminë e madhe. Me që dim, dhe më thënë, deri në këtë moment, është se punët janë favor, dhe se kam betë vetëm konkretizimi, bëhet fjalë për një ambient, po që ka pas problem në, si më thënë, atë formën e tokës, toka jonë ka formë lëje, kështë që është negociuar me një shqinjë, që ka pas tokën aty pranë nesh, që të plotësojë ajo pjesa katrorit, ata kanë vënë një kusht që toka pasaj që i mbetet atyre, që është tokë e tyre të bëhet pallat qendër biznese, ku dëgjon. Dhe kjo e ka marrë çik situatën si pezull, se do të thonë tek xhamia e madhe të ketë një pallat për krah të tij. Kjo e ka marrë pak situatën si pezull, dhe Allahu e di më së miri. Po, nuk është se ka pengesa ligjore ose burokratike. Problemi ka qenë ky problem, domethënë.